Lëvizja rinore për integrim shkodër, të ardhura që mblodhe gjatë vërbimtarisë artistike që farë duam ne, ashtu si që kishte paralimruar më parë, i ka dërguar për fëmijet autik të shëqatës reze shprese në Vaudejës. Ky forum rinor prej më shumë se një muaj me mbështetjën e deputetit të lësëis, Agron Qela, u përfshinë në një fushat humanitare në ndim të personave që vuajnë nga autizmi. Pas disa kontributeve në qytetin e shkodrës, e zgjeruan aktivitetin e tyre edhe për 15 fëmijet autik në Vaudejës. Alma Prendi, drejtuese e qëndrës Reze Shprese, ka falenderuar për këtë angazhim deputetin a dhe të rite e të reja të lërëjës që dha një model mjavë do me thënës humanizmi. Falenderojmë grupin e të rime të lërëjës për këtë loj iniciative, shpresojmë të mosmetet dishka e izolume, po të merret model edhe prej të rive të forumeve tjera, të, të njyra dhe tjera politike, Dhe veçanërisht falenderoj edhe Zotin Qela që ka kenë mështetë dhe iniciator në është bashkë me të rinjë të kësa indhoj iniciative. Dhe eh, angazhojmë personalisht që me e garantu që gjdo gja, gjdo kontribut që jepet të shkojë drejt aty ku është njës të këfmitët me autizm. Ndërsa Eduina Ymeri, kretare Lëriz Shkodër, tha se këj forum rinor të të vazhdoj me veprimtarit të tjera humanitare dhe fton edhe të rritë tjer të tjerë të i kësaj nisme duhet të marrim nisma dhe më të mëdha se kjo. Ndoshta, si që thash, kjo është vetëm fillimi që LRI-ja mori në përsi për së bashku gjithmonë me deputetin Qela, dhe më tonë që a i mbështet shumë, shumë këto nisma dhe na inkurajon që të marrim edhe nisma të tjera. Kjo vizit nuk dhëtë përfundoj këtu, ne besoj që dhëtë jemi shumë me prang pra të refmive, ndoshta të kjo shëqa që është shëqa të rejze shprejse pra, me zonjen Alma. Jam shumë e lumëtur që sot jam këtu së bashku me grupin e lërejës, gjithë ne, edhe po e shojmë nga afer qëndren dhe kuptojmë se qëfar nevoja shkan këto fmi. Ftoj gjithë rinin, gjithë shëqërin civile, ti bëhet pjesë e këtyre nismave sepse këto të tila organizata, të tila shoqata, kanë nevoj për nëndim. Falenderoj në njërë të jash zakonsh deputetin Qela, që na mbështet dhe na jep kurajo që ne të vazhdoj më tej. Kanë qënë të shumë të afushatat humanitare të ndërmara nga lëvizja rinore për integrim shkodër vitet e fundit, dhe akohën më shumë të tjera janë në projekte të aktivitetit të saj për të ardhmen. Por konkretizimin e tyre, ka të reguar dhe të regon një agashim të veçan dhe buteti a grën duke ndikuar që kjo forcë politike të jetë sa më praj njërzve në nevoj me kontribute konkrete, ndim në shumë drejtime.